Ije tjetër nivel, Ada ekspozon të pasmet bombastike dhe çmend të ndjekësit të saj. Ada është një nga vajzat e cila bëri shumë zhurmë me hyrjen e saj në program. Ajo përfol për format e saj trupore bombastike dhe pamjen shumë egzotike. Së fundmi ajo ka publikuar një foto ku duket në studion e programit e veshur me një kostum. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Shumë të ngushtë mbas trupit dhe ekspozon të pasmet e saj bombastike. Kaq ka mjaftuar që ndjekësit të vërshojnë në profilin e saj dhe të komentojnë për foton. Fytyra dhe trupi jot janë tjetër nivel, i shkruan njëri prej ndjekësve. Thank you.